Egzoni nga Anadoli? Egzoni. Me Egzoni ka qenë kështu. Egzoni, unë kam parë kur kemi bërë ato... Të... Klipet, audicione. Audicione me Grekun e kam parë. Edhe unë e dje s'kush e shoku Grekut. A i ta mi e pa krine dhe u pëlqyë, u pe pëlqyë, e si pa që gjdo mashku që sa i mirë kjo gota të janë deje, kupto? S'kisha lidhja fare, biles mu ma ka shtit e këzoni kërë nga parë për të parë. Mu duk të i shku, të rëkshu, duk... Thosh, për, edhe, e pa që kria po përnde mua betë me të, thosh me shoqe që kërë gjithë e këta. So, e kupto? Edhe... A ty fare as i pikë ndjenjë. Pasaj e kam parë këtu, më tha mua egzoni atyre, ma i mënë të praj një parë, më tha, hajde tha ma më bërthej që i komishën, e këtën e kam shumë. Kot, pa, pa te klif, asy lojnë dhe ju asy një, fliste me krim, fliste këshu, jo, si të dashë, si s'kam pas lidhe se shoj, kria është... Pa te klif. Pa te klif, si respekt, e këtën? Se kria është e lidhë me një këngtar, nuk e thëm emrin. Do ta... Ka qenë. Ka qenë apo është? Ka qenë. Ka thënë jam. Është me një këngëtar shumë të famë, me një personazh këtu dhe e dona të fjalë. Kam 2 vjet. Edhe erdhi këtu Egzoni që atë natë. Ka qenë mraft pika, është birëndore ka pas Egzoni është ul atje. Edhe unë afrova thash, hajde thash rrim bashk. S'ma ka var. Kaluan ditë, kaluan këtu. Ai rrinte erë 4 ditë, ai ka qenë shumë i stresuar. Nuk e di pse. Nuk vinte të flinte as gjumë. Nuk është ai Egzoni që unë, Egzoni që ka qenë 4 ditë, nuk është ai, është tjetër, është më mirë. Rrinte i mërzitur, nuk përzihen debate, kot njëri i humbur, nuk e di pse. Edhe herën e fundit ai tha do vendos medalje këtë janë dhe prap nuk e kisha të ndjenjë. Kur ka dalë më ka munguar shumë. Kështu e kam edhe pse s'kisha ndjenja për të, më mungonte disi në shtëpi, nuk e di. Më mungonte disi në shtëpi, edhe ka filluar e gjitha kur Egzoni un kam qenë te Prime-i këtu Egzoni ka qenë te Prime-i edhe tha kiçe e më e mira, kthi aty un kam filluar ta ndjeja shumë. Pastaj e mendoja shumë këtu në shtëpi, po jo si tani. Kam dalë për jashtë. Mora me që kishin bërë njerëzit, njerë që bëra unë së kërisha puthur me Egzonin, që ishe bërë Egzonin kështu, një këtu edhe kërë ka qenë të krevati që i hodha unë deodoranti në sy, edhe vajta ati për e frukrat e koka, është në TikTok e video. Po sa kemi dalë jashtë, kemi folur, jam dhe. Edhe tani kështu. Tani jemi këtu. Tani jemi këtu bashkë. Ta pi duan rëshet, kam gjanë, ajuto. Mjep qik dorën këtu. E pra. Qa burri je? Kemi folu, kemi bërë. Po, kemi folu me shkëpukje, jo, ditë për ditë, kemi folu me shkëpukje. Ma jebi duhan atë kesh. Ka më në borgje mua atë dhe. Dhe pytja i me fundit është. Qa burri? Qa? Qa? Brrrr! Keni gjema këte jo? Keni gjema këte? Dy kemi një, dy. A më ka të në shpirtja?